Memli Krasniqi, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, ka kërkuar edhe njëherë përgjegjësi nga kryeministri Albin Kurti për situatën e krijuar me pandemi. Në profilin e tij në Facebook, Krasniqi ka shkruar se janë bërë një javë që kur i ka dërguar letër kryeministrit Kurti, ku ka kërkuar që të bëhet bashk spektri politik karshi nevojave të qytetarve, siç e ka quajtur ai periudhë tragjike të shkaktuar nga keqmenaxhimi i pandemisë, duke shtuar se ende nuk ka marrë ndonjë përgjigje nga Kurti. Krasniqi thotë që kjo tregon papërgjegjësi nga Kurti ndaj qytetarve dhe pacientëve. Varianti